Përshëndetje të nderuar teleshikues, ju përshëndes nga studio e emisionit Polemik. Java që lan pas i tronditi të gjithë me një aksident rrugor i cili mori jetën një 22 vjeçari. Makina me të cilën udhëtonte ra në lumin Vardar dhe trupi i tij u arrit të gjendej dhe të nxirej nga uji vetëm 6 vit pas kërkimeve intensive të kryera nga institucionet. Por për tek këtij aksidenti, të tepërta dhe ditët e fundit sidomos kanë qenë aksidentet rrugore. Për të folur pikërisht për arsyet kryesore që çojnë deri në aksidentet rrugore, por edhe për atë se sa janë të afta dhe me kapacitetin në nivelin e dur institucionet për të dhënë ndërhyrjen dhe ndihmën në shpejt, do të flasim pikërisht sot. Kam nderin dhe kënaqësin që me ne në studio të jetë zoti Bekim Aksuti, drejtori i drejtorisë për mbrojtje dhe shpëtim. Përshëndetje profesor, mirë se erdhët. Fatmir Xhepi, zëdhënës i sektorit për punë të brendshme të TOV. Përshëndetje zoti Xhepi, mirë se erdhët. Si dhe komandanti i njësisë territoriale kundër zjarrit zoti Avni Ameti. Përshëndetje, mirë se erdhët. Në fakt, ne do ta nisim pikërisht me rastin që përmenda dhe në hyrjet e emisionit, një rast tragjik, ne vëgjëm edhe rastin të shprejmë gushëllimet më të sinqerta familjarëve për humbjen e djalit të tyre. Ishte një rast në të cilin ishin të angazhuara dhe institucionet, pjeset e cilave jeni ju zotrinj, edhe gjithë dhe rastin pikërisht edhe për të gjithë ata që ishin të angazhuar në këtë operacion të shprejmë falenderimet për punëtorët e institucioneve në cilat ju bëni pjesë. Por le të nisim pak pikërisht me këtë çështje. Zoti Maksuti, nga drejtoria ishin pikërisht edhe të gjitha njësitet që duhet ishin përfshira në këtë operacion. Në tregoni pak për eksperiencen e tyre, por edhe ju keni qenë personalisht në teren. Pra, u fillim si duat ju përshëndes juve si medium që ngreni një çështje të tillë, ndoshta s'pari herë mundohemi që të kemi një qasje pak më ndryshe të problemeve që na gjejnë në teren, por edhe atyre që mund të ti parandalem të ardhmen. Është e vërtet që Drejtoria për Mbrojtje dhe Shpëtim me ekipet e saj për reagim të shpejt, bashkërisht me zjarë fiksit e TETOV-ës, bashkërisht me pjestarët e Ministrisë së Punëve të Brendshme, sektorit TETOV dhe ditëve të fundit edhe të armatës, kemi bërë kërkime intenzive në ujat e lumit Vardar për gjeqen e trupit të pajet të rriut i cili u aksidentua 7 ditë më parë. Dhe fatmirësisht gjë ja arritëm këti qëllimi, ta kryjmë me sukses këtë mision për bashkët dhe të tregojmë që vërtet neve edhe kemi kapacitete, por edhe që institucionet din të bashkëveprojnë së fundmi në teren, sepse si duket kjo çështje pak a shumë ka qenë gjithmonë, do kisha thënë, problemi kyç tek ekzekutimi i një detyre dhe tek suksesi që të arrihet në fund. Në këtë rast kishte një koordinim të mirëfillt. Pra, kemi pasur një koordinim të mirëfillt. Unë do të kisha dashur vetëm si apel të them disa nga mediumet e shkruara, faktikisht elektronike, do kisha thënë, që ditën e parë që potencojnë apo japin apo liferojnë informata jo të vërteta, do kisha thënë, të cilët nuk i ndihmojnë as procesit të kërkimit, po nuk na ndihmojnë as neve të tjerëve që një institucion përmendet, tjetri harrohet, tjetri neglizhohet apo dikujt i jepet më shumë ose më pak. Unë e them dhe përsëri do jem luftëtar i asaj që institucionet në raste të tilla duhet të bashkëveprojnë sikur me qenë një trup, sikur me qenë një institucion. Unë jam munduar që nga mandati im në këtë institucion ku jam, që të jem, që t'i zgjat dorën e bashkëpunimit çdo kujt dhe të gjen çdo kush që ka nevojë bashkëpunimin në institucionin i cili mund të themi se në të kaluarën edhe që të kishte qenë i mbyllur, por ideja, qëllimi, detyrat dhe obligimet ligjore të këtij institucioni janë që të bashkë veprojmë në teren, që çdo kush i din detyrat, çdo kush i din obligimet dhe fundja çdo kush i merr edhe pjesën e përgjegjësisë që i takon konform ligjit. A keni patur ndonjëherë problem jo vetëm në rastin e fundit, por edhe në raste të tjera pikërisht me mos koordinimin midis institucioneve? Nuk e thash rastësisht që ndoshta mos koordinimi shpeshherë na sjell huti dhe pasqyron apo jep një fotografi të keqe ndaj qytetarëve se dikush pikërisht janë institucione të ndihmës së shpejtë që të gjithë duhet të jenë. Se dikush nuk e bën, po, se dikush nuk e bën punën e vetë në terren siç duhet. Po nuk është vërtet, sepse ju thash, isha edhe vetë ditën e shtunë në terren, edhe ditëve të tjera nga mëngjesi në kalim për në drejtori, për në punë, kam kaluar që të shoh, që të vizitoj ekipet dhe kam bërë apel gjithmonë të çdo ekip
që në bashkëpunim të ngushtë të mirëfillt me sektorin e punëve të brendshme të TOV, me Zjarfiksit dhe me gjitha institucionet dhe vullnetarët e tjerë të cilët kanë shprehur gatishmërinë që të dalin në teren, të bashkëveprojmë sikur me qenë një, por duke i respektuar gjithmonë masat për siguri, sepse nuk është logjikshme, nuk është ndershme, nuk na shërben dhe nuk na kryen punë, nëse pas trupit të një personi të pa jetë, ne rrezikojmë edhe shumë jetë të tjera. Sigurisht. Keni edhe ju planet edhe mënyrën se si intervencioni në të tilla raste. Zotë Rexhepi, ju e keni pikërisht atë detyrë ndoshta them pak më të vështirë sepse duhet të përballeni me publikun edhe të jepni lajme të hidhura. Dhe ditët e fundit kanë qenë disa aksidente vërtet shumë të ndjeshme të ndodhura në rajonin e Tetovës. Si është ky proces për ju dhe sigurisht për rastin e fundit? Kryesisht ja e fundit ishte disjes të ngarkuar me lajme të hidhura si që patët edhe pas këti rastit patë edhe një aksident tjetër me viktim që rëndon edhe më tepër situatën në trafikun rrugor dhe ne jemi të parët në qasje pra pas çdo denonsimi në numrin special 192 njëjtë edhe në rastin në fjalë me rastin e 22 vjeçarit i cili humbi jetën në ujrat e lumit Vardar. Gjatë gjithë kohës, kolegët kanë qenë në teren, jemi qenë të detyruar që 24 orë të jemi në koordinim me kolegët dhe të marim informacione sa më të sakta dhe të dorës parë, që të mos të ikim atin e dezinformatave të cilat të shpekuloheshin dhe tregonin se është e mundshme të ketë 5 persona, 6 persona, ave kështu me radhë, kështu që jemi munduar që me gazetarët, me kolegët të mbajmë në balans atë mënyrën e informimit, që publiku tjetë informuar me informacione sa më të sakta dhe të shëndosha dhe jo të ka paniku se mund të ndodhe në rastet të tila të mblidhe një grup më i madh i qytetarve dhe të tregoj revoltën ndaj institucioneve. Kështu që jemi munduar bashkë me ekipe tjera pra që janë kompetente lidhur me këtë rast që në bashkëveprim dhe si që tha edhe zëti Maksuti me sukses edhe pse fatkesisht u gjetë trupi i tij pa shenja jete, por me gjitha të së paku prindit e tij do të dinë ku e ka varin dhe jo gjithmonë të kthejnë kokën nga Tetova dhe me bindje apo me shpresë do del diku. Kështu që edhe kryeshefi i policisë Tetovës, edhe kolegët në teren dhe të gjithë udhëheqësit kanë qenë në gatishmëri dhe në krye të detyrës, deri në momentin e fundit kur edhe u gjet trupi i pajeti 22 vjeçarit nga Kumanova. Sigurisht që neve e kemi raportuar në kohë direkte të gjithë operacionin dhe vërtet ka qenë një punë mrekullueshme e gjithë ekipeve. Zoti Ameti, juve keni qenë drejt për drejt i kyçur. Sigurisht keni bërë edhe kërkimet tuaja bashkë me të gjithë ekipin në të cilin ju shërbeni si komandant. Sa e vështirë ishte dhe çfarë vështirësoi më tepër gjetjen e trupit? Pikës pari i falenderoj mediumit tuaj që tan kohës kemi qenë bashkë, gjithashtu edhe gjitha organeve tjera të cilat kanë qenë kyçur këtë drejtim. Si që morëm lajmin dhe direkt, do më thonë, i informova edhe drejtorin për menaxhim e kriza edhe drejtorin për mbrojtje dhe shpëtim, kështu që u koordinum shumë mirë, bashkërisht, ka qenë një punë shumë e vështirë, çdo ditë kemi qenë teren, po ma e vështirë ishte ajo pjesë ku balafaqoheshim me familjarët dhe bashkërisht bëshim atë kërkimin të cilën besoni se ishte shumë i lodhët, po njëkohësisht na letë të shpresë se do krim punë dhe do kemi sukses. Nuk gjelet kurrë tjetër të flitet për këtë rast, vetëm ngushëllimet sinqerta familjarëve. Është e vërtet, por kur jemi tek ky rast për mos t'u kthyer sërish, problematika me cilën u hasën të gjithë edhe ushtarët edhe nga njësiti juaj, sigurisht kanë qenë mbeturina të shumta në lumin Vardar. Ta shfrytëzojmë këtë rast vetëm për t'u bërë thirrje qytetarëve që të bëjnë kujdes me ku i depozitojnë mbeturinat, sepse kjo ka qenë një ndër vështirësitë më të mëdha me cilat jeni hasur. Në fakt keni të drejtë këtu, ishte ngërmimet e pakontrolluara në lum. Ishte një deponi e vërtet, në fakt, prej te ura e fshatit Zhelin dhe kërkimet që i bëshim dikun perimetri ishte dikun 5 km, kështu që kemi hasë në shumë vështirësi.
si që sektuat e ju vet, ju bëj apel gjithë qytetarve që të kenë kujdes se çfarë hudhin në për Lumecë që është pasuria jonë dhe duhet ta ruajnë. Ndoshta mund tjetë kjo në të ardhmen një sensibilizim për qytetarët, por edhe për institucionet që të bëhet një pastrimi shtratit të Lumeve që të paktën janë potencial për aksidente dhe për rreziqe të tilla. Zotëri Xhepi, nëse mundet të japim statistika të sakta për atë se sa është numri i aksidenteve të trafikut që ka ndodhur në 9 muaj të këtij viti dhe krahasuar me vitin e kaluar. A kemi një përkeqësim të këtij numri të këtyre ngjarjeve apo një përmirësim? Sa i përket numrit të aksidenteve të cilat ka ndodhur në rajonin Qëmbullon sektori për punë të brendshme të Tetov, pra gjatë këtyre 9 muajve, në Tetov kemi pasur gjithsej 611 aksidente trafiku, prej të cilave vetëm në autostradën Tetov-Shup ka patur 56. Duke marrë parasysh situatën në të cilën gjendet autostrada, vlen të përmendim edhe faktin se në aksin rrugor, pra në autostradën Gustivar-Tetov-Shkup, gjatë këtyre 9 muajve ka patur 48 aksidente me qenë ndacak, me kafsh. Dhe me thonë, lëvizja pa kontroluar e kafshve në rrugë, e cila mund të jetë fatale për ndonjë familje, por në këtë rast për fat të mirë nuk ka tregu fatalitet për ndonjë familje deri tani, kanë mbaruar të gjitha me dëmë materiale dhe me lëndime trupore, por mund të ndodhë edhe ajo shkak si që ndodhi aksidenti me kalin që në himje të Gustivarit pra u aksidentua një automjet dhe një grua nga Tetova humbi jetën në atë aksident, kështu që organet kompetente duhet të kujdesen gjithmonë në mirëmbajtjen e autostradës, pra në rinovimin e gardit mbrojtës apo rjetës mbrojtëse, të rinovojnë shenjat e komunikacionit të cilat dëmtohen ndërmjet kohë gjatë kohës së dimrit më së shpeshti ndodhin këto dëmtime apo rrëzimet e shenjave të komunikacionit dhe gjithashtu të sanojnë pjesën e shtresës së asfaltit e cila dëmtohet gjatë kohës së dimrit sepse siç dihet kripa bën dëmtimin e saj dhe ajo në kohë duhet të sanohet se çdo vozitës apo çdo drejtues automjeti mundohet t'i anashkalojë ato gropa dhe gjatë tentimit të anashkalimit me një specificitet të lartë vinë edhe drejt tek aksidentet. Nuk kemi, le të themi, një mirëmbajtje adekuate të rrugëve. Mundohen të mbajnë, megjithatë duhet një përpjekje edhe më e madhe që derisa qytetari paguan autostradën duhet të shfrytëzojë edhe shërbimin si detyrim, obligim që është, sigurisht. Gjithashtu vlen të përmendim edhe numrin e viktimave të cilat gjatë këtyre 9 muajve, pra në Tetov janë regjistruar 8 viktima, dhe me thonë hynë këtu edhe 2 viktimat e fundit, dhe në Gostivar 5 viktima. Kështu që viti si vjetëshëm ka qenë të jeti kopshëm, dheri tani kemi 13 viktima, kurse vitin e kaluar. Vetëm në rajonit Tetov-Gostivar. Kurse vitin e kaluar, gjatë gjithë vitit kemi pat 14 viktima. Kështu që krasë numrit i cili është në rënje të i numri i aksidenteve, kemi një rënje për 9% që është për të gëzuar nga jo, me gjitha të fakti që kemi numri viktima vështëritur, këtë numër e ka rritur edhe aksidenti që ndodhi në aksin rrugor Gostivar Mavrov, ku humbën jetën të rantar të një familje, edhe një aksident tjetër i cili ishte me 2 viktima, kështu që numri ka rritur pra gjatë këtij vitit në 13 në rajonin Tetov-Gostivar. Dhe kjo është për të ardhur keq, për arsye se neglizhenca e ngajtësve të veturave apo shoferëve bjen në këto statistika mortore dhe që janë shumë të papëlqishme për ne si institucion, por mënyra vetme për të parandaluar, edhe pse mundohemi me të gjitha forca duke kryer matjen e shpejtësisë pa anë radarëve, edhe gjatë orëve të ditës, edhe gjatë orëve të natës, me matësit më të sofistikuar, që është radari për role SR5 dhe a i natës, kështu që numri i gjobave të cilat shënohen në rajonin, Tetov-Gostivar, gati se arrinë numrin e gjobave në Shkup, por nevojitet një ndërgjëcim shumë më i lartë tek vozitësit. Kujdesi është shumë i vogël nga anë e prindërve të cilat u japin automjetet e tyre, se çdo ditë kemi nga 8, 10 apo 15 automjetet të cilat drejtojnë nga shofer pa patent shoferi, të cilët rezikojnë, bëhen rezik potencial të rinjë, janë rezik potencial në trafik që nëse të bëhen pjesë e këtyre statistikave që askush nuk dëshiron ti publikoj, por ja që
nëse nuk publikojmë këto, ndryshe nuk bëhet. Juve sigurisht kur ndodh një aksident, bërni dhe ekspertizën tuaj profesionale. Sa në këto ekspertiza ka dalë si shkak edhe cilësia e rrugës dhe është intervenuar pikërisht për ta zgjidhur këtë problem, për te shpejtësisë që ajo është individuale dhe në ndërgjegjen e gjithë secilit, të kujdeset për veten dhe për të afërmit. Pra shpejtësia, mos përçatja shpejtësisë sipas kushteve të rrugës, kryerja veprimeve të pakontrolluara në trafik, pra të kalimi nga një kursi në një kursi tjetër, pa mos u siguruar se këtë veprim mund të kryesh në mënyrë të sigurt dhe pa mos i penguar pjesëmarrësit tjerë në trafik, janë shkaqet numër një të cilat shpijen deri te këto aksidente me fatalitet. Gjithashtu, kryerja e të kalimeve apo parakalimeve është shkaku i tretë i cili mund të quhet deti rrezikshëm për aksidente me fatalitet. Mirë po, sa i përket kësaj, se sa janë rrugët ato që shpijen, rëshqitja rrugës apo kjo mos përshtatje shpejtësisë si pas kushteve të rrugës, e sqaron edhe atë pjesën ku nëse rruga nuk është e përshtatshme, dhe me thonë ti përshtate shpejtësinë si pas kushteve, nëse është me gropa, nuk do në tote se në autostratë është edhe ka gropa dhe ti mund të ngash me 120 km në orë. Kështu që do të përshtati shkras kushteve si që shkruve. Po, mos të lëm, në këtë sens, mos të lëm vetëm përgjegjësinë tek vozitës, si sigurisht ata kanë është përgjegjësinë më të madhe, përderi sa edhe vozisi me shpejtësi, por mirëmbajtja e rrugëve nga në tjetër. Pas raportit të policisë që përgatitet pas aksidentit, varësisht nëse është me dëme vetëm materiale në fat për 3 javë, ndërsa nëse ka edhe të lënduar diku te 5 javë, derisa të mbliden komplet dëshmitë edhe, përgatitet parashtes për kasje dhe dërzohet në prokurori. Nëse kemi të bëjmë me aksident, me fatalitet apo me lëndime të rënda trupore, në ato raste shkon në prokurori. Nëse kemi vetëm me dëme materiale, atëherë shkon të gjykatësi për kundërvajtje. Kështu që pjesa tjetër, dhe me thonë të gjitha dëshmi dhe elementet që shkruen në proces verbal, i cili është përgatitur nga ana e policisë, i përpilon dhe i kontrollon gjykata dhe merë epilogun përfundimtar dhe sjell vendimin lidhur me fajtorët në këto aksidente. Në këto raste, nëse janë organet kompetente për mirëmbajtje në rrugëve, në ato raste përfilo... Këto organe dërgoni raportet tuaj? Ne çdo vit bëjmë vëzhgimin e terenit. Pra, pjesëtarët e policisë nga sektori për punë të brendshme të tokë, stacioni për sigurinë e komunikacionin rrugur, për çdo 6 muaj apo 3 muaj, varësisht si vjen planin nga Ministeri i Punëve të Brendshme, krijon apo përgatit një raport për vëzhgim të terenit. Dhe kudo që të vrehen gropa të rrezikshme, mungesë të shenjave të komunikacionit, ja siç është rasti në fjalë te kure e Zhelinës, ekziston shenjë treguese për ngushtim të rrugës shkaku i urës së vardarit. Dhe me thonë, në shumicën e rasteve, ngajcit apo vozitësit, nuk i japën asë rëndësi, sepse e di se tregon diçka. Megjithatë, kur do të vendoset një shenjë rreziku, që e ka formën ndryshe dhe tregon se kemi ngushtim të rrugës, atë vëritja dhjetë edhe më e madhe dhe kujdesi dhjetë më i madhe nga në shoferve. Kështu që është kërkuar që organi kompetent të jekë shenjën para prak e cila me siguri është vendosur kur është ndërtuar autostrada, që dhe është kërkuar që në atë vend të vendoset shenjë adekuate, pra që paralajmëron rrezik në rrugë. E kuptoj. Zoti Maksuti, le të flasim pak edhe për njësitet që janë në bazë të drejtorisë tuaj për ndërhyrjen e shpejtë. Ne flasim vetëm për aksidentet e trafikut, por nuk janë vetëm këto fatkesit me cilat mund të përballen qytetarët. Cilat janë njësitet pjesë e drejtorisë? Sigurisht, pra ne si drejtori kemi të kontraktuar një grup të njësiteve edhe për intervenimet e shpejta, mirë po edhe për kryerje të detyrave të tjera, të cilat në i parashe ligji për mbrojtje dhe shpëtim. Në rastin konkret i kishim ekipet për intervenimet e shpejt për shpëtim në ujra, pra zhytësit, dhe ato i kemi të dislokuara në disa qytete, fatmirësisht neve kemi pasur edhe në qytetin e Tetovës. Sa janë për qytetin e Tetovës e zhytës profesionist? Tani, çështja e numrit është gjithmonë variabël, sepse këta persona nuk janë të punësuar në drejtorinë për mbrojtje dhe shpëtim. Këta persona gjenden në punë në për institucionet tjera, dhe janë të kontraktuar nga drejtoria për mbrojtje dhe shpëtim dhe janë të pajisura me pajisjet speciale, specifike, sepse në fundi këto pajisje janë shumë të shtrenjta. Dhe sigurisht që për to ne edhe ndërmarim edhe masat të tjera, si që është sigurim special dhe si që është trajnime vjetore në vënd
ose jashtë. Pra, numri tyre varon varësisht nga interesi, mirë po ngel i hapur thirrja që gjithmonë pjestarë të cilët kanë ndonjërin nga specialitetet të cilët mund t'i ofrojnë shërbime drejtorisë për mbrojtje dhe shpëtim, që në njëtën kohë, njëtën ditë, vetëm të shkojnë të njësia rajonale ose drejt për drejt në drejtorinë në Shkup, dhe të njëtën ditë në bazë të dokumenteve përkatëse që kanë të certifikuara, sigurisht, do të mund të bëjmë neve një kontratë të tillë me një person i cili mund të jep detyra, mund të jep obligime dhe të kryen shërbime në një kohë të caktuar, mbarësisht nga ajo se kur neve do ta mobilizojmë si të tillë, sepse për një rast të tillë, neve asnjëherë nuk mund të dalim vetvetiu në teren, por gjithmonë do të dalim në teren nga thirrja nga Ministria e Punëve të Brendshme. Pra, neve në rastin konkret kishim një thirrje nga Ministria e Punëve të Brendshme atë ditë. Sigurisht që thirrja e parë është në telefon për shkak të urgjencës, po derisa të bëhet gati ekipi dhe derisa të del në teren, sigurisht që pavarësisht se mund të jetë weekend, mund të jetë mbrëmje, mund të jetë mëngjes ose çdo herë, do duhet të jenë në gatishmëri të përgjigjen në kohë sa më të shkurtë të jetë mundur. Dhe neve t'i pajisim mandej edhe me pajisjet që një pjesë të tyre e kanë edhe në përshpjet e tyre për shkak të specifikave, po një pjesë e kemi edhe në drejtori, brenda problemet ose në qendrat rajonale ku i kemi, dhe fundja ti përpilojmë të gjitha dokumentet e nevojshme që ekipet në teren ta kryen punën siç duhet, sepse fundja është përgjegjësi. Ne vetëm ditën e shtunë kishim një rast sepse u dashtë të bëhen disa gërmime më specifike, të cilët besoj që edhe mediumi juaj i injekt drejt për drejt, dhe u dash neve të presim edhe leje nga policia, por edhe leje nga prokurori, i cili erdhi në vend ngjarje, që të na jep leje që të mund të kryem edhe disa punë, gërmime në ujë, që besoj që ajo ishte edhe që rezultoi me sukses, sepse isha i sigurt që mbrenda 24 deri në 48 orë do të del trupi ashtu edhe ashtu do ndodhë. Intervenimi. Në fakt ajo që u diskutua shumë shpesh e përmendë dhe ju pak më herët ato disinformatat që jepen në publik, ishte se nuk ka zhytës profesionist në Maqedoninë e Veriut, pati dhe thirrje për të marrë zhytës nga vendet fshinje. Pikërisht për këtë dua që të flasim se kemi kuadër. As pak nuk është i vërtetë ky lajm, neve jotën që kemi kuadër profesionist, po të njëjtët i kemi në disa institucione. Pra, neve kemi zhytës profesional që janë antar të ekipeve për intervenime të shpejta të drejtorisë për mbrojtje dhe shpëtim, kemi zhytës profesional të armatës ku edhe unë kam shërbyer dhe të njësiti për veprime speciale, dhe kemi zhytës edhe tek Ministria e Punëve të Brendshme, pa tek njësitit speciale të policisë. Dhe kemi plus asaj ekipe vullnetare, gjithësisht shoqata të cilat veprojnë në Maqedoni në bazë asaj që e kanë si hobi. Ndoshta kanë pasion notë. Neve edhe me këta ekipe jo vetëm që kemi bashkëpunim, por shpesh herë ju kemi dhënë edhe pajisje vetëm e vetëm që të jenë në gjendje gatishmërie. Dhe unë dua të shfrytëzoj këtë rast që të them të gjithëve që cili do qoftë rast, ku do qoftë rasti të jetë, qoftë në Gjevgjeli, në Ohër, në Manastir, në Strumic, në Shkuk, në Tetov, procedurat dhe mënyra e kërkimit është kjo. Dhe neve kapacitete për një mision, për një detyrë të tillë kemi. Po nuk mund të kërkohet që brenda ditës parë me një herë neve t'i futim 100 zhytës, sepse ka dhe procedurat të tjera, të cilët tregojnë që maksimum mund dikush tjetë 5 minuta, me ujë në 5 minuta, në hapsirë për 30 minutësh, dhe pas kësaj hapsire do duhet një orë gjysëm të ketë paus, gjithësisht pushim për zhytësit e tyre. Dhe neve kemi pas rast që nuk mund të themi që janë lënduar fizikisht, po janë ligështuar, kanë pasur pasoja për shkak të ndotjes. Po, ka patur edhe në rastin e fundit, edhe pse deri më tani nuk u bë publike pikërisht për mos të rënduar situatën ose për mos. Dhe neve një pjesë e ekipeve faktikisht në 2-3 ditët e para në dalim jashtë rreshtit, thonë ndryshe, në vokabular ushtarak, për shkak të asaj se kërkonim më shumë se ç'na jepen rregullat. Vetëm për ta gjetë trupin. Dhe nuk ishte ideja që
ose hapsir që me kërkuar ndim nga jashtë se neve nuk e kryim punën si që duhet. Pra, duhet ta nxjerr këtë nga mendja dhe ti tregoj opinionit që vërtet kemi bërë diçka që është e mundur dhe hiq më larg se para se më ardhë në studio, isha në varim dhe gjithë familjarët janë faleminderuar publikisht të gjithë institucionet edhe të unë personalisht, sepse vërtet jemi munduar gjithë bashkërisht të bënim përtej kapaciteteve që kemi, kapaciteteve njerëzore flas, por edhe kapaciteteve tjera. Dhe thash, dua të shfrytëzoj një herit edhe rastin të falenderoj një qytetar të ndërgjeshëm nga Tetova, i cili prua edhe një pajisje, edhe një palë veshje, të cilët na i dhuroj neve dhe do të japim njërin nga pjestarve të ekipit, me të vetëmin qëllim që të kemi akoma më shumë kapacitet dhe akoma më shumë njerës të fusim në ujra në momentet që do kemi nevoj. Pra, neve kemi pasur rastet të ndryshme, hishë më larkë se para 2 muajsh kemi pas një rast me një fëmijë në Tetov, është gjithë pas 5 orësh, para asaj, para 6 muajve kemi pas një rast njësoj me një qytetar të Tetovës. Nuk mundon profesionalizmi, po janë faktorët e tjerë që ndikuan në këtë rast në vonesën e gjithjes së trupit. Përveç ekipit të ndërhyrjes së shpejt të notuesve, të zhytësve, çfarë ekipesh të tjera janë pjesë e drejtorisë tuaj dhe sa janë kapacitetet? Neve kemi piroteknikët, pra ato që fatmirë e din shumë shpesh, sidomos në rajonet e Tetovës, na ka ra vetëm për këtë vit të kemi për mbi 10 intervenime. Të gjeqeve të mbetjeve të pa eksploduara. Municionet e pashpërthyera ushtarake. Municionet e pashpërthyera ushtarake. Sigurisht dhe çdo gjeqe pavarësisht se çfarë formës është, në njoftimin nga Ministria e Punëve të Brendshme, pra këta nuk bëjnë largimin e mbetjeve ose të gjeqeve të tilla nga pozicionin, nga vendi ku është, pa pjesëmarrjen e një tekniku gjenio. Nga Drejtoria për Mbrojtje dhe Shpëtim, sepse nuk është obligimi i tyre ligjor, pra është obligimi i on, ato në njoftojnë neve dhe ne dalim në momentin e parë që është e mundur, sigurisht ata e sigurojnë perimetrin dhe vendit ku është gjetur dhe intervenimet e tila neve kemi pasur, sidomos po flasë në rajonit e tove, si vjetë për mbi 10 të tila. Janë municionet të ngelura nga lufrat? Janë municionet të ngelura nga... Lufrat parë, lufrat ndoshta nga kjo e fundit më shumë, shumica bëhet fjalë, sepse në rajonin tonë nuk mund të themi që kemi shumë nga lufta e dytë ose lufta e parë botërore. Nga lufta e parë botërore më shumë kemi në jug të vendit, pra në Manastir dhe në gjithë vijës luftarake siç ka mbajtur fronti i jugut i jashtë qytetit në atë kohë, ndërsa mbetet të tilla të tjera kemi në vende të tjera, në rajone të tjera, të cilët qytetarët dhe bëj apel kudo qoftë që të gjendë një gjë të tillë. Thirrjen e parë ta kenë tek Ministria e Punëve të Brendshme, pra tek sektori për punë të brendshme në Tetov, tani ata na njoftojnë edhe publikisht, zyrtarisht që të dalim në teren. Dhe këto janë operacionet e gjitha të realizuara me sukses, përderisa nuk kemi dëgjuar një skenar tjetër. Ba, neve vetëm në vitin 2020 kemi pasur operacionin më të madh të mundshëm që ka ndodhur në majtërinë e Veriut. Në Manastir, pra në vendin e quajtur Tumbe Kafe, është gjetur sasia për 12.700 pjesëve apo granatave artilerike të pashpërthyera, që në total çdo granatë e tillë ka nga 7 kg eksploziv dhe mund ta merrim me mend se sa eksploziv, për sa eksploziv bëhet fjalë. Dhe në bashkëpunim me Ministrin e Punëve të Brendshme dhe me armatën, në rastet të tilla neve kemi bërë transportin, kemi bërë nxjerrjen, kemi bërë magazinimin së pari, tani transportin deri në poligonin e Krivollakut dhe ku kemi bërë edhe asgjësimin në prezencë edhe të ambasadave të shteteve respektuese të cilët kanë qenë pjesëmarrëse të luftës së parë botërore. Sigurisht tani edhe si vend antar i NATO-s duhet jeni më të kujdesshëm. Zoti Ameti, juve jeni pikërisht ata që përballeni në frontin e parë. Sa të përgatitur janë njësiti i territorial kundër zjarrit, sepse ju nuk jeni vetëm në rastet kur bie zjarr, por në çdo aksident ju jeni të pranishëm. Dhe është shumë i rëndësishëm intervenimi juaj i parë. Sa të kujdesshëm janë punëtorët edhe me çfarë hasen problematikën kryesore në vend ngjarje? Flasim tashmë për aksidentet rrugore, që mos përhapemi se fatkeqësitë janë të ndryshme. Në rregull, pikë pari, njësiti territorial kundër zjarrit Tetov ka të licencuar 7 instruktor për ndreshje në komunikacion.
Kështu që jemi të parët që mbrim vendngjarje. Edhe ju jeni një prej tyre. Po, mbrim vendngjarje në bashkëpunim me policinë, kështu që shumë hasim problematika të ndryshme, do të thonë se përfshim edhe një territor shumë të madh. Krahasim me njësitë të tjera, do të thonë ne përfshim dikund kufinin me Kosovën, jemi deri te fshati Pirok, kështu që Malësia, komplet Mali Shar, edhe deri në fshatin Rogli. Do të thonë është një territor shumë i hapur dhe shumë i gjerë. Kështu që thuaj se për çdo ditë kemi të paktën 2 ose 3 intervenime. Krahasim me vjetin që e lam pas, jo vetëm në raste ndeshje në komunikacion, po kemi dikund 700 zjarre edhe 700 në fakt komplet intervenime që i bën. Një njësit i cili përmban 76 të punësuar, automjetet të cilet i kemi 80% i kemi si donacione, tasherën e fundit, si që e patë edhe vetë nga drejtoria për mbrojtje dhe shpëtim, pranuam një makinë të specializuar në këtë drejtim. Gjithashtu, përgjithësi nga shteti, më thonë ne, herën e fundit që kemi marrë është kia automjet, po duhet ceket edhe kjo, më thonë, në 2010-ën e kemi pranu një kamion, i cili është për shuarjen e zjarit. Të gjitha qerat kapacitetet njësiti territorial kundër zjarit të tofi ka nga donacionet si që janë rasti i bashkëfshatarit ton nga Slatina i cili vepron dhe punon në Danimark. Gjithashtu një bashkadhetari jonë që punon dhe vepron në Zvicër. Na kanë ofru të ndjemi pakës ma komot në këtë punën, në këtë drejtim që e bëjmë ne. Gjithashtu e falenderoj edhe drejtorin këtu që me të vërtet mundohet që të specializon ekipet të ndryshme të zjarfiksve të tovës. Si për shembull, kemi një sit i cili meret për vërshime dhe rastet të tërmeteve. Si cilën vjet shkojmë së paku 2-3 ose 4 herë në trajnime në përmjet drejtoris? Po, në përmjet drejtoris për mbrojtje dhe shpëtim. Kështu që i kisha lut gjitha organet të cilët janë kompetente për këtë. Që të investohet më shumë ti në këtë drejtim për shkak se të paktën jetojmë këtu. Të ndjehemi rahat, qoftë edhe në shtëpinë time, që të ketë një makinë të vi të intervenon ashtu si duhet. Duke e patë parasysh se Tetova është me rrugica shumë të ngushta. Edhe parkohemi ku duam edhe ku s'duam, kështu që i kisha lut institucionet që të kapin këtë si rast urgjent të investohet më shumë të zjarfiksit. Jo personalisht të tovës, flas po gjithë zjarfiksit. Mirë po edhe si që ceka edhe ma herë, dhe më thonë ne përfshim një teritor shumë matë mafë. Thuj se jemi vetëmi njësit. Edhe keni patur kërkesa që të hapër njësit e të tjera ose të patur të keni më te për punonjës? Në fakt, ligjet tash, ligjet në Republikën e Maqedonisë janë të precizuara në form të tilë që njësitit territorial kundër zjarit të tof përfshin edhe 5 komuna rurale. Kemi biseduar shumë gjatë për këto tema edhe me drejtorin, edhe me kryetaret e komunave të cilët ne i shërbim, që nuk mund gjejmë një gjutë përbashkët që edhe ato të kontribuin që zjarfiksit e të tovës t'i furnizojnë të paktën me një palë këpucë. Kështu që ne e bëjmë shërbimin në gjitha ato komunat rurale, përfshirë dhe komunat e tovës, kështu që nuk marim... Financimin momentalisht, le të themi atë zyrtar nga institucionet, e keni vetëm nga komuna? Po, vetëm nga komuna e Tetovës, kështu që kemi edhe blok dotacionet të cilët janë me numër 27, po dihet se numri të punësuarve në Tetovë është 76. Në bas të regjistrimit të populatës të cilën e kemi së fundmi, shifet se, do më thonë, njësitit teritorial kundër zjarit Tetovë i mungojnë edhe 55 të punësuar.
profesionalist. Me se marim për asysh dhe nësi në popullësis, po, në fakt, me normat të cilët shifen, parashifen në Bashkimin Evropian dhe në NATO, thuhet shumë qartë se në 1500 banor duhet ketë një zjarfiks profesional. Kështu që tetovës, njësitit të tetovës i mungojnë dikundi 55 zjarfikës, shfrytëzoj rastin e kam drejtorin këtu, që të ndikon këtë drejtim dhe të vem në funksion këtë, që të punësojmë edhe ashtë njërës. Drejtori ban maksimumin që të nëndimon me gjdo loj mundësish që ka. Kemi pas rastin, kemi një pumpë që thith uj, që është, ne i themi, është arë, me të vërtet në dorën tonë. Keni vetëm një të tillë? Një të tillë që drejtoria e ka, po, drejtoria që ne e ka pru, do më thonë, kemi edhe disa lloj pumpa tjere, mirë po kjo është diçka shumë e vlefshme dhe shumë e mirë për ne. Kjo është nga ana ime. Përket burimeve njërzore, po? Deshta vetëm një segment të kap nga jo që thavë një, dhe të them, apo të drejtoj edhe përgëzimet për njësitin territorial zjarfikësve të tovë. Mund të themi që për 2 vite sa jam në këtë pozicion dhe sa drejtoj, vlera e pajisjeve që ka marrë ki njësit i te kalon 120.000 euro. Pra ka marrë veturën e reje që vetëm sa e thamë ditën e premte. Para saj ka marrë pajisje për shpëtim nga vërshimet dhe disa muaj para saj, apo vitin e kaluar për vitin e ri faktisht në 2021, ka marrë edhe pajisje të specializuara të gjeneratës së fundit për ndeshje të rënda automobilistike në autostradë. Sepse pam nga jo që ndodhi në autostradë me rëkullisjen e autobuzit, që neve kemi munges të tillë në Laskarc, neve kemi munges të tillë të pajisjeve për shpëtime të... Çfarë përfshin këto pajisje për të shumë? Këta përfshin, do të thotë, pompa hidraulike, jastuk hidraulik për peshat rënda, në raste se kemi rëkullisit të një autobuzi, të kamioni dhe apo të një veture. Që duhet thënë deri më tani, shumica kanë qenë nga biznese private që kanë ndihmuar me mjetet e tyre në intervenim të tilla. Sigurisht, tani, jo vetëm që i ka ky njësi territorial, po të njëjtat zjarfikës janë edhe të specializuar për përdorim të tilla. Dhe të njëjtat bëjnë pjesë, pra, shfrytëzoj rastin këtu edhe ti përshëndes shumicën e kolegëve së bashku me komandantin, që vërtet në Tetov neve kemi një njësit goxhë të kisha thënë profesional, që ndajnë me drejtorin për mbrojtje dhe shpëtime, apo janë pjesë të ekipeve të specializuara për intervenime të shpejta, për vërshime, për tërmete dhe për... zhytës. Jo, dhe për, thuj edhe për aksidentet të rënda automobilistike në rrugë. Pra, këta tre ekipe që vinë nga njësia territoriale të tovë, janë pjesë e ekipeve të përbashkëta të drejtorisë për mbrojtje dhe shpëtim. Dhe hiqë më pak se ditën e premte, neve kishim edhe një demonstrim të gjallë bashkërisht kolegët nga të tova dhe disa kolegët të tjerë nga Strumicat, cilët bënë edhe një demonstrim të një të prerje se disa automobiljeve në vend që fëse ka një rezik të tjo. Të ndalemi pak, Zoti Maksuti, të burimet njërzore dhe pasaj të kalojme dhe të mjetet se Zoti Ameti na i përmëndit të dyja. Edhe në drejtorin tuaj, a jeni të kënashur me numrin e kuadrove që keni të përfshirë, apo mendoni se ka duhet edhe ka nevoj për një shtim të kuadrës dhe a keni kërkuar dhe pse nuk mund të ketë? Në që fëse marim si numër dhe po ta themi si numër, tani do të na duket se është gjë shumë. Mirë po, kur dalim që këtë numër ta zbërthejmë në specialitetet të ndryshme, në ekipet të ndryshme, na del që gjithmonë të kemi mungesa. Dhe drejtoria për mbrojtje dhe shpëtim përveç të punësuarve që ka në drejtori si pjesë permanente ose konstante e ekipeve, në shkruan apo ka të hapura edhe marveshjet ose kontratat me ekipet e specializuar. Dhe këta loj angazhimesh, drejtoria asnjëherë nuk i përmbyll. Dhe thot, gjithmonë janë të hapura. Brenda një viti,
kurdo qoft, kushdo qoft që mund të jetë ose është i specializuar për një nga masat të cilët Drejtoria për mbrojtje dhe shpëtim i përmbledh me ligj, pra qoft zhytës, qoft xhenium, qoft se bëhet fjalë, qoft shpëtimtar në pyje, në male, kështu me radhë, qoft shpëtimtar në trafike, në aksidente trafiku, ose qoft ndihmës, dhënje të ndihmës së shpejtë, kështu me radhë. Por që më efikase do ishte të ishin pjesëtar të njësitit kundër zjarrit që më pas të ishin të kontraktuar nga ju, ndërkohë që ata thonë që kemi një numër të ulët të punojësve. Tani kështu është puna. Do thotë, jo që neve nuk kemi, sepse realisht pjesa dërmuese atyre, sidomos më të vjetrit dhe më profesionistët të cilët ju thash dhe shfrytëzoj përsëri rastin, ju them që dërgohen edhe në për trajnime specifike dhe këtu kemi organizuar edhe trajnime këtu në vendin tonë me ekspert nga Franca, edin edhe Elaniu ka qenë pjesë e këtyre trajnimeve. Do të thotë, këta pjesëtar janë gjithmonë pjesë e ekipeve të cilët neve i drejtojmë. Numri i personave të cilët mund të jenë të kontraktuar shtesë nuk është i limituar. Dhe përsëri ju them që bëj apel të çdo njëri që mund të ketë një specialitet, qoftë ato ta kishte marrur edhe në formë të një hobi vetvetiu, të vjen tek ne, të paraqitet. Do japim edhe pajisje, do japim edhe mundësi trajnimi shtesë, por edhe mundësi edhe të tutorimit apo të mbajtjes së mentorimit ndaj të tjerëve, vetëm e vetëm që të krijojmë masë më të gjerë të njerëzve të cilët mund të dalin në ndihmë dhe të krijojnë një detyrë humane siç është shpëtimi në rrugë, në pyll, në majë, në ujë. Një pyetje, zoti Maksuti, sa është buxheti vjetor i drejtorisë tuaj? Për të dalë dhe në atë se sa tërheqës është për secilin që mund të jetë një specialist në një fushë, që të tërheqet edhe të bëhet pjesë e ekipeve të shpëtimit, se në fund pikërisht për pagën, për shpërblimin që mund të marrim, për te humanitetit edhe dëshirës që kam për të ndihmuar. Tani, nëse flasim vetëm për buxhetin, mund të themi që apo do të na rezulton që shumë pak nga këto që përmendëm mund të përmbushim me buxhetin që se vetëm për këtë vit neve kemi bërë blerjen e 15 automjeteve të specializuar për shuarit e zjarreve jashtë vendbanimit urban, të cilat kapin një vlerë gati të 700 mijë eurove. Dhe nëse këtë e reflektojmë në buxhet vjetor, buxheti vjetor i Drejtorisë për Mbrojtje dhe Shpëtim është 4.5 milionë euro në vit. Këtu nënkupton edhe angazhimin e ekipeve të cilët i kishim hiç më larg se para 3 javësh, një muajsh në Tetov, ku patëm edhe vërshime apo një pjesë të një rruge në rreshtic të rrugës UÇK-s ishte vërshuar dhe u dasht ekipet tona së bashku me maqineri të cilët i kemi të kontraktuara të punojnë disa ditë në atë lokacion dhe në fshatin Gjerm, vetëm për të sanuar apo për të pastruar rrugët që të mund të bëjnë të lëvizshme. Hiç më larg se njëtën periudhë neve kishim angazhim edhe në pjesën lindore të vendit me të ashtuquajtrën të smundje të derave, smundja afrikane e derave, dhe ku Drejtoria për Mbrojtje dhe Shpëtim e kishte të obliguar nga qeveria të marrë pjesë me ekipet apo me kompanitë të cilët i ka të kontraktuara në drejtim të sanimit të këtyre. Dhe sot, hiç më larg se sot kam njoftim që kjo smundje është përhapur edhe në Kumanov dhe qyteti Kumanovës përsëri kërkon ndim të drejtë për drejtë, nërsa bugjeti më për këtë qështje për si vjetë, për vitin 2022, veç se është më i harxhuar. Ne do të na duhet mjetë shtesë nga qeveria me drejtim të daljes në ndim të qyteteve, të subjekteve, të komunave, të cilet realisht jo gjithmonë e kryin obligimin e vetë që kanë konform ligjit. Dhe për këtë edhe shfrytëzojmë rastin, është fakt që atë që përmendi Avniu, sepse neve kemi bërë edhe një inspektim në për gjitha komunët, edhe në njësit e zjarfikësve teritoriale, dhe nga 34 njësit të cilët bëjnë pjesë e sistemit që mbulohen me ligjë faktikisht, dhe 14 të tila si që republikane, shumë pak nga këto i përmbushin
edhe kushtet minimale, do kisha thënë, për ekzistencë dhe për kryerje të detyrave të cilat janë konform ligjeve. Dhe në qoftë se këta nuk janë të ekipuar mirë, nuk janë të pajisur mirë, dhe shpesher kemi problem edhe me pagat, për arsye se përmendi edhe avnjë, blok dotacionet janë 27 nga Ministria e Mbrojtjes që dalin si mjete drejtuar drejt tek zjarfikës në përmjet komunës, nërsa në qeter neve kemi 70 zjarfikës dhe në rastin konkret pas inspektimeve, neve na dalin që do duhet, jo vetëm 70, po do duhet 125 tiket, apo 131 tiket komunet e tovës zjarfikës të cilët do duhet të jenë të vend ngjarje që të ndihmojë qytetarëve. Duhet të ndodh patjetër përveç direktiva sepse është shumë e ndjeshme, edhe marr parasysh sigurisht mirë, po, me janë plane buxhet, për shpërndarjen. Me këtë buxhet dhe në këtë formë të faturimit, do kisha thënë të gjërave, nuk besoj që neve mund ta kryejmë detyrën tonë si duhet. Sepse hiç më larg isha mizafir i shtetit të Vermontit, me cilën Maqedonia ka bashkëpunim gjatë muajit mars, dhe më besoni që pyetja e parë që del atje nga zjarfiksit ose nga institucionet siç është ty joni për emergjenca, thotë që okay, dakord, kush e kryen këtë punë, këtë obligim, në rast se kemi katastrofë natyrore ose rreziq ose diçka tjetër, vërshime, po, dhe çfarë zjarre, kush e kryen, po, dhe kush e faturon në fund, apo kush e paguan cekun në fund. Dhe besoni që këtu tek ne, gjithë kërkojnë ndim, bile kërkojnë ndim duke i ruajtur resurset e veta që i kemë brenda për brenda, edhe ato pak, sepse unë i kuptoj, jam e ndërgjeshëm edhe për këtë pjesë, mirë po, nuk mund ta kuptoj asnjërin nëse askush nuk heziton, nuk e bën hapin më të vogël të parë, të mundshëm në drejtim të kalimit të një situate dhe kërkohet direkt ndim nga një institucion i cili është institucion republikan dhe i cili duhet të përkujdeset për gjithë Republikën dhe nuk e ka hallë vetëm një komunë ose një qytet apo një vend banim. Por edhe juve e thatë se shumica e mjeteve, të paktën mjeteve teknike që i keni dhuruar edhe njësiti zjarfikës në Detov, ka qenë pjesë e donacioneve të ndryshme që kanë ardhur në drejtorinë tuaj edhe tek ta. Jo, do të unë këta që i përmenda, vlera që ka mbi 120, janë vlerë nga drejtoria për mbrojtje dhe shpëtim dhe janë dhuruar komunave në rastin konkret. Nga ana tjetër vinë edhe donacione të ndryshme? Sigurisht ne kemi edhe donacione, por kemi edhe shumë projekte dhe duhet të ndaj një lajm të mirë, vetëm se para disa çasteve në drejtori kishim një lajm edhe për pranimin e një projekti, faktikisht të pestin me radhë brenda periudhës 2021-2022, të cilën drejtoria për mbrojtje dhe shpëtim ka fituar nga programet IPA cross border edhe me Shqipërinë edhe me Greqinë dhe do kisha thënë që vërtet në këtë formë neve mund të bëjmë shumë më shumë. Projekti përfshin edhe marrjen e pajisjeve, edhe trajnime, e kështu me radhë, dhe në këtë drejtim vërtet Komuna e Bogovinës dhe Komuna e Vrapçishit kanë bërë një hap më të qenë në këtë drejtim, ka një projekt të fituar që cilën do duhet të bashkërendojnë dhe të bashkëvendosin në drejtim të themelimit të organizatave ose shoqatave për zjarfikës, me vetëm qëllim që të kenë kapacitetet e veta dhe njëkohësisht të bëjnë apo ta t'ja bëjnë më të lehtë pa komunës së Kostivarit dhe komunës së Tetovës që nuk do të kenë më nevojë të përkujdesen për rajonin shumë gjerë. Pra Komuna e Bogovinës atëherë në raste të tilla do duhet vetëm në raste shumë ekstreme të thirr ndihmë nga Tetova, mirë po për intervenimet ditore do kisha thënë. Do duhet që të... Do ishte një lehtësim, sigurisht edhe për njësitë. Sigurisht që patëm tentim edhe me komunën e të arsit të kemi një gjithë të tilë, mirë po nuk e di, besoj që kryetarët e komunëve ndërkufitare i gjenë prioritetet e veta për rastet të tilë. Unë isha duke i ofruar ndim për një gjithë të tilë që të shojmë një projekt të ngjashëm si që kemi me komunën e Strugës, pra cross border Komuna Strugës dhe Librazhit, ku do bëhet merremtimi i njësive të zjarfikësve, do blehen pajisje dhe do ketë një zonë të Parkut Nacional të Jablanicës, i cili do të monitorohet me pajisjet më të fundit të teknologjisë
me të vetëm qëllim që të bëhet parandalim dhe të bëhet intervenim në rast se ka nevoja të tilla në teren. Shpresojmë që të tilla projekte të jenë sa më të shumë, thopse jo. Zoti Ameti, juve përmendët çështjen e numrit të punonjësve, që për mua është një çështje tepër kritike, marr parasysh densinë e popullatës në rajonin e Pollokut. Cila ka qenë përgjigjja ndaj kërkesës tuaj, qoftë edhe në komunën e Tetovës? A mundet të rritet ky kapaciteti punëtorëve? Tash nuk du t'i detaje, po në fakt ne kemi pas takime me komunat rurale, të cilët ne bëjmë shërbime gjatë intervenimet të ndryshme. Që ata të jenë financuës? Po, që të jenë financuës, kemi pas në komunën e Zhelinës, jemi taku me gjithë këto komunat rurale, të cilët ne i përfshim si njësit. Mirë po, deri tash kanë ngelë gjithë shka në letër dhe fjalë. Kështu që për çështjen e të punësuarve, siç e shekë edhe drejtori, domethënë janë bën analiza, të cilët thonë se do duhet Tetova të ketë diku ndaj 132-3 zjarfikës profesional. Mirë po, të shifet sakt se si është ajo mbulesa nga ana e qeverisë. Kështu që i bin një bare madhe vetëm komunës së Tetovës që të kujdeset për rrogat dhe për veshmbathjet edhe gjithçka për pajisjet. Që keni patur probleme me siguri. Po, domethënë edhe sot e kësaj dite kemi probleme të tilla. Duhet jetë zjarfiksi duhet duket edhe mirë, po duhet duket edhe të ketë një palë doreza të sigurt. Siguria personale. Po domethënë duhet ketë një palë doreza të sigurta, duhet ketë një palë çizme të sigurta të cilët do futet në ujë ose do shkon të intervenon dëkund në përpyje. Në këtë drejtim, si që ceka dhe maherat i bëj apel gjithve të cilët kanë mundësi që të ndihmojnë. Gjithashtu edhe bashkëdhetarëve tanë të cilët veprojnë në shtetet si Zvicra, Danimarka dhe shtetet tjera që të interesohen dhe të na mundësojnë që të bindë një donacion nga ato shtete. Shpresojmë, por kjo më tepër besoj që duhet jetë pjesë e institucioneve dhe përgjegjësie e tyre. Zoti Ameti, të ndalemi pak tek aksidentet rrugore. Ju jeni një ndër intervenuesit e specializuar për këto aksidente. Kur ndodh një aksident rrugor, edhe në momentin që jeni pikërisht në vendin e ngjarjes, të siguruar nga sektori për punë të brendshme, cila është problematika e parë me cilën haseni? Këtu dua edhe një thirrje dhe një ndërgjegjësim për qytetarët që shpesh nga dashamirësia për t'u ardhur në ndihmë dhe viktimave të përfshirë në aksidente, ndonjëherë bëjnë intervenimin e parë që shpesh rezulton dhe në fatalitet. Të paktën nga statistikat, pikërisht mosdhënia e ndihmës parë në mënyrën e duhur shkakton edhe numrin më të madh viktimave. Kemi pas shumë raste dhe siç e dim, domethënë popullata jon këtu është edhe humane e cila direkt intervenojnë. Kështu që ju bëj apel gjithë njerëzve që të kenë kujdes në raste aksidentesh, nga ajo dëshira e mirë që ta nxjerr prej veture mund ta lëndon. Kështu që në të priten ekipet e specializuara siç janë zjarfiksit e Tetovës që të bënë intervenimin e duhur. Gjithashtu gjithë shoferëve që ngasin veturat nuk kemi gjetë një rast i cili kemi shku të intervenojmë edhe që e ka pas rrypin. Gjatë aksidentit. Kështu që i apeloj gjithë vozitësit që të kenë kujdes me rripin e sigurisë, besoni. Rripi i sigurisë është një ndër elementet shumë që të siguron gjatë vozitjes. Nuk t'jep atë cikletin që ne thumë që jep ciklet. Po në rast të aksidenteve, besoni se ka pas raste mbi 70% të rasteve shpëtimin e vetë kanë gjetë se ka pas rripin. Në rastet kur i kam patur të vëna. Po të vëna, ripat. Kështu që ju bëj apel gjithë vozitësve të kenë kujdes dhe çdo herë kur t'hipen makinë të vendon ripin e sigurimit. Zotë Rexhepi, e përmendi pak çështjen e ripit sigurimit, po çfarë tjetër duhet kenë kujdes përdoruesit e rrugës, jo vetëm shoferët, se ndonjëherë edhe komsorët bëhen shkak e aksidenteve rrugore edhe me rezultat fatal në fund. Duke patur parasysh se në këtë rast kam një bagazh shumë të madh për të folur, kam qenë 15 vite polic trafiku në uniform dhe një fjalë do kisha thënë, nëse secili do e merrte përgjegjësinë personale, edhe si këmbësor, edhe si qytetar, edhe si drejtues automjeti,
qëra do ishin ndryshe. Po këtu një pjesë e madhe, bukur e mire e vozitëse, më thënë, në rol të ndryshëm, ka një qasje të ndryshme. Kur është shofer, fajson komësorët, sepse nuk japim për parësi, dalim pa kujdes në rrugë e kështu me radhë. Kur janë komësorë, shumë raste shofim shajnë drejtuesit automjeteve, duke i shpesh ndodhë edhe prishet rendi dhe qetësia publike me ndonjë zënë fizike, sepse një shaqja apo një poshtrim i tillë ndikon te pala tjetër. Megjithatë, nëse secili qytetar luan atë rolin e mirëfillt si qytetar, i përkushtuar ndaj të gjitha rregullave, sepse rregullat janë të shkruara për duhet qytetarët të respektojnë ato, të respektojnë shenjat e trafikut, si ato horizontale dhe ato vertikale. Sinjalistika, edhe pse ato pak semafor që na kanë mbetur në qytet, sepse gjithë qyteti është me rreth rrotullime, me gjithë ato duhet të respektojnë. Këmbësorët duhet të kalojnë rrugën, jo ku t'ju vije më afër, por në raste lejohet të kalohet rruga, në raste në 100 meter nuk ke vend kalim të shenjuar për këmbësor. Mirë po, tu të na janë mësuar shumë keq, kalojnë edhe garde, kalojnë edhe pengesa, vetëm që t'i dalin shkurt rrugës, por me ato veprime rrezikojnë jetën e tyre dhe të pjesëmarrësve të tjerë të trafikut. Gjithashtu, respektimi i rregullave në komunikacion lehet që i siguron ata, familjarët e tyre, por edhe pjesëmarrës të tjerë në trafik. Në qoftë se ti rrezikon dikën, mendoje se një vozitës apo një drejtues i papërgjegjshëm mund të rrezikojë fëmijën tënd. Dhe mu për këtë shkak, ne jemi munduar si sektor që për çdo vite mbajmë, do me thonë, projekte parandaluse në për shkolla, mbajmë projekte parandaluse, kemi pat të jeni dëshmitarë dhe ju si medium që për çdo ditë kemi ato kumtesat për parandalim që paralajmërojnë qytetarët. Ka patur edhe dënime edhe për komësorët shumë. Gjatë kësaj periude janë aktivizu pak si më shpesh këto aktivitetet të intensifikuara ndaj komësorëve të cilët nuk i respektojnë rregullat në komunikacion dhe ndaj shoferve të cilët nuk japin përparësi komësorëve në trafik. Për arsye se vetëm prej këtyre 13 viktimave, këtë vit 6 janë komësorë. Këto janë masa, le të themi, parandaluese. Masa parandaluese. Gjobat nuk janë, si që jemi mësuar, gjithmonë të ndëgjojmë atë frazën se i duhen pare shtetit. Jo. To masa, mbrojtëse janë për të mbrojtur qytetarët. Nga reziku të cilin e shkaktojnë vetë vetë ju. Njëtë gjatë periudës rastit të fundit më aksidentin të cilin humbi jetën 22 vjeçari, kam dëgjuar dhe kam lexuar shpesh komente se policia nuk janë. Nuk do në thotë se nëse shofish një uniform policie, edhe policia është vetëm ai. Policia është aty për të siguru vendin e ngjarjes. Një, ata të cilët kanë qenë në uniform, mirë po, ata të cilët kanë qenë në kërkim. Është shumë rëndë që në një uniform e cila është për të kryer detyrën në rrugë apo përditshme, të bësh kërkim me një personi të humbur, kuriosisht në raste të veçanta. Sigurisht edhe qytetarët edhe nuk e kanë të qartë të ndarjen e kompetencave që zoti Maksuti e përmendi. Nuk e kanë pa pak kurse mungesa, ja, institucionet nuk e kryen detyrën e tyre, policia nuk ka kërkun. Nëse ke pa, deri në atë masa që ja, vullnetar ka më tepër se sa policë. Kurse 10-15 policë kanë qenë të angazhuar gjatë vijës së lumit bardhar në përbëgjët. Ka qenë edhe civil, shumica për tyre. Në civil të cilët kanë bërë kërkime. Mirë po, qytetarët nuk e kanë vërejtur atë gjatë, duke mendu se janë civil apo vullnetar të cilët bëjnë kërkime. Por jo, të bëhemi se cili kujdestari vetë vetës. Në atë mënyrë, kujdesim edhe për të tjerët në trafik. Zoti Regjepi, marë parasysh edhe statistikat, por edhe si përdorue si rregull i përditshëm i rrugëve në qytetin e Tetovës. Cilat janë ato pikat kyçe që ndoshta paraqesin më tepër rrezik dhe më shpesh kanë ndodhur edhe aksidente? Për shembull, në autostrada Tetov-Shkup ne e përmendëm, është ura në fshatin Zhelin, ku ndodhen edhe këto aksidentet e fundit, uraj dhe Bërcës, por edhe në Grupçin, janë disa pika, le të themi, zona të kuqe, ku shpesh ka ndodhur edhe aksidente. Këto janë rregullat të pashkruara, mirë po që edhe ligji i pranon, dhe tek na, në mënyrë profesionale, quhen pikat e zeza. Janë shumë të shpeshta, si që përmendet Grupçinin, uraj dhe Bërcës, edhe, në fakt, ura tek Lumi e Vardar, kemi
edhe tek Petrol Company, pjesa mes Petrol Companies dhe Urës së Treboshit. Mm-hmm. Ura e Treboshit kove të fundit është edhe një cak, një pikë zez ku gati se çdo ditë kemi aksidente me pasoja dhe me persona të lënduar rënd dhe pjesa në hymje të qytetit. Autostradat e Tov Gostivar mund të themi se e gjitha është një pikë zez. Shkaku se nuk janë të përmbushur të gjitha kushtet e standardet për një autostrad dhe shpejtësia jo rastisht është e kufizuar në 80 km/h. Mirpo që nuk duhet ishte për një autostrad nëse në 80 km/h kufizohet vetëm në rrugë magjistrale. Se po të ishin kushtet edhe atje si në çdo autostrad do kishte shpejtësi të lejuar deri 120 km/h. Dhe mu për atë shkak, gati se çdo ditë kemi fluturime nga rruga. Kemi qenë në rrugë shumë shpesh dhe duke u munduar të na shkalojnë dhe të mos përplasen me qenin, ato dalin, humbin kontrolin dhe dalin nga rruga. Për çdo ditë, jo rastisht, kujdesu për vetveten, ndalo këmbën dhe mos shkel gazin, që shpëtosh veten dhe ndoshta edhe një familje tjetër që mund të jetë cak i rrezikut të cilën e shkakton ti. Zotëri, unë ju falenderoj shumë që ndatë kohë të ishit me ne në studio dhe të ndërgjegjësonit mbi të gjitha publikun me të gjitha thirrjet dhe informacionet që dhatë. Ju falenderoj edhe një herë që ishit prezent dhe ju uroj sa më shumë suksese në punët tuaja. Faleminderit shumë. Të nderuar teleshikues, ishte ky emisioni polemik edhe për ditën e sotme. Ju falenderoj që qëndruat në shoqërinë tonë. Bashkëmiropafshim.